Miq të pasdites, përshëndetje. Jemi nga studio e Radio Televizionit Publik Shqiptar me mua Gerta Gixharin. Do të nisim programin e sotëm me një temë jo indiferente, pasi të gjithë shqiptarët gjithmonë janë me sy e me vesh sa herë që në Shqipëri zhvillohen zgjedhjet, dhe më së shumti për të kuptuar se cilët janë ata që do të na përfaqëson neve. Së fundmi Partia Socialiste ka shpallur një platformë deputeti që duam dhe me sa duket çdo kush nga ne është i lirë të jetë pjesë e kësaj platforme dhe më pas ne do të votojmë për ta. Po se si funksionon kjo lloj mënyre, do të ndjekim këtë insert, por shumë pyetje të tjera do të kemi në studio pasi këtu kam 5 aplikant, le të quajmë kështu, të cilët aderojnë që të jenë deputetët e ardhshëm të cilët aspirojnë të jenë deputetët e ardhshëm të Partisë Socialiste për të na përfaqësuar në parlament. Pas insertit jemi së bashku. Dhe si që kuptuat nga inserti, pra unë jam këtu në studio me të rinjë që dëshirojnë të jenë politikanët e ardhshëm. Nisim me Emilio Çika, mirë se erdhe. Kënaqësi edhe me mua. Në fakt do të them përkatësisht për ju edhe profesionin për të kuptuar edhe më gjëra. Është ekspert i marrëdhënieve ndërkombëtare. Anisa Hysesani është pedagoge e shkencave politike. Esmeralda Mallosi është mësuese e matematikës dhe fizikës. Gjithashtu është antare e asamblesë kombëtare në Partinë Socialiste dhe antare e Këshillit Bashkiak në Elbasan. Pra, Esmeralda është e mësuar me politikën. Besoj. Faleminderit për pjesën. Kemi dhe Zegjine Çaushin, e cila është avokate, mirë se erdhe në studio me mua. Dhe Rovin Laro është mjek internist, mirë se erdhe në studio me mua. Kënaqësi që marr pjesë. Tani të gjitha fushat tuaja të përfaqësimit janë nga më të ndryshmet, e kjo është një gjë shumë e mirë që politika të ketë specialistët në fushën e tyre. Por, domosdoshmërisht duhet patjetër të merreni me politikë që ti jeni pjesë e kësaj platforme? Kush do flasë parë? Sigurisht jo. Në radhë të parë. Do thoshja që është një platformë e cila fatmirësisht jep mundësinë dhe hap një, do thoshja, një botë në të cilën një pjesë e mirë e qytetarëve të shqiptarë të cilët dëshirojnë të angazhohen. Çfarë do thotë angazhim? Në radhë të parë, angazhim do të thotë të marrësh përsipër që të jesh pjesë dhe përfaqësues i qytetarëve shqiptar. Ose të paktën e një komuniteti të caktuar, të cilën secili nga ne besoj se ka një synim që të nisi atë që është angazhimi i tyre politik në një, do thoshja, zonë të caktuar, apo edhe në një përkatësi komunitetit të caktuar. Rrjedhimisht është një nga platformat e cila e hap ose ka multikolorin e shumët, ku pjesë të ndryshme dhe profesionet të ndryshme, moshat të ndryshme, apo edhe eksperiencat të ndryshme, kanë mundësin që të aplikojnë dhe të jenë kandidat, do thoshja unë, për të dhënë eksperiencat e tyre, për të dhënë kontributin e tyre, por edhe për të dhënë edhe ato që se çfarë është diçka e re në jetën publike në Shqipëri. Rrjedhimisht, besoj se jeta publike në Shqipëri, ashtu si edhe jeta politike, ka nevojë për frymë të re. Ka nevojë për frymë të re, ka nevojë dhe për një model. Modeli cili është në radhë të parë ai i cili nuk duhet të them ndryshe, por modeli i cili duhet të jetë ai që përfaqëson zërin e qytetarit. Ai i cili duhet të jetë jo vetëm në aspektin e parë përfaqësuesi, por që duhet të jetë edhe një person i cili merr mbështetjen e grupit të caktuar të qytetarëve, apo edhe një zone të caktuar. Atëherë, për të kuptuar se si funksionon kjo platformë, pra, deri tani janë rreth 500 aplikanta, apo jo? Po. Të cilët kanë dëshirë që t'jenë në pjesë e përzgjedhjes. Ka etapa, ka faza, si funksionon platforma? Po, pa tjetër, atëherë, le të themi kjo platformë është ndarë në disa etapa, ku etapa e parë dhe kryesore është ajo e aplikimit online, ku ti duhet të përgjigjesh disa pyetjeve dhe sidomos mbasi ti zgjedh
çështjen tënde të interesit, që do të thotë nëse ti do që të aplikosh për çështje që lidhen me gratë, për çështje që lidhen me rinin, apo për çështje që lidhen me profesionet. Ose diaspora. Në basi bëhet ky aplikim, ty të vjen një... Janë të përcaktuara pra... Po, janë 4 kategori për cilat... Po, mund të zgjedhësh, janë të është më mirë. Janë të përcaktuara dhe më pas kalohet në disa etapa tjera, si që janë disa takime virtuale dhe ai që është dhe më kryesori... Dhe me kri bëni këto takime virtuale? Me të gjitha ta persona që kanë aplikuar gjatë periudhës kur kemi aplikuar dhe ne, për shumbull, unë jam një nga aplikantët... Pra i bëni me njëri tjetrin, mund të si aplikant? Jo, është një... Kjo iniciativa deputeti që duam, sigurisht është krijuar nga kryeministri Edi Rama dhe është një grup i përbër nga Ministra Bora Muzhaqi, deputetja Viskushi, Romina Kuka dhe Learti, të cilët janë komisioni për zgjedhës. Pasi ne bëjmë aplikimin online, siç e tha edhe kolegja, në të cilët duhet të fusim edhe një video prezantuese, letra reference, CV-n edhe normalisht japim arsyet tona pse ne kemi zgjedhur të jemi pjesë e kësaj platforme. Ky grup përfaqësuesit bën përzgjedhjen, selektimin dhe në një faza e dytë është ajo e Zoomit që nuk kupton që të gjithë aplikantët që kanë aplikuar në një datë të caktuar, një fragment të caktuar kohor, përzgjidhen dhe në bazë të këtyre dokumentacioneve që dorëzohen në fazën e parë. Kështu bëhet intervista online edhe kalojmë në fazën tjetër. Gjatë takimit në Zoom, caktohen tre tematika kryesore, grupi që kam aplikuar unë në shtator, ka pasur tre tema të caktuara. Tema e parë ka qenë për promovimin e turizmit në zonat që ne përfaqësojmë, por jo vetëm, mund të bësh dhe promovimin e gjithë vijës turistike që ka Shqipëria vendi ynë. Pastaj pjesa e dytë ka qenë për pensionet, problematikat që hasim me pensionet, a duhet kemi një rritje për pensionesh, do me thonë, çdo gjë e lidhur me pensionet, ne mund të trajtojmë në rrjetet tona sociale, duke bërë postime të ndryshme, duke hedhur video. Temat e tretë ka qenë për rrogat, si ka ndikuar rritja e rrogave, a duhet vazhdojmë të kemi një rritje rrogash, si ndikon rritja e rrogave në shoqëri. Këto kanë qenë tre temat kryesore që ne kemi pasur. Dhe ju jepni ide tuaja këtu te këto temat përkatëse pra se çfarë zgjidhje keni, po e themi kështu. Po, ose një çfarë influence mund të kenë këto në shoqëri. Ne kemi dhënë ide tona dhe kemi mbështetur rritjen e rrogave për shkakun që ka qenë tema e tretë ose për të promovuar turizmin në zona turistike që ne kemi në Shqipëri. Do me thënë, është diçka larg politikës, por diçka që është në të mirë gjithë komunitetit. Larg politikës, po që në fund fare politika do e zgjedhë. Po, sigurisht. Ju bët një pyetje shumë interesante që pse pa tjetër donit apo donit që të përshini në politikë. Dhe unë do thoja që të paktën për të gjithë ne që jemi këtu, po dhe ata që na ndjekin dhe që kanë aplikuar në këtë platformë, mendoj që secili prej atyre që ka aplikuar pavarësisht moshës, gjinisë apo profesionit, kanë një projekt të cilën do donin që të jetni në jetë dhe pikërisht një nga mekanizmat që ndoshta ne e shikojmë si më efikasin për t'i vënë në jetë këtë ide apo projekte që ne kemi, është pikërisht dhe investimi jonë në politikë. Nësa përsa i përket fazës së përqasjes tonë online, duhet kuptuar tashmë që online është vërtet është kthyer në një realitet paralel. Unë nuk them më është një virtualitet, por në një realitet paralel që do të thotë që shumë nga ndjekësit tanë, të cilët ndoshta nuk mund të takohemi në bazë fizikisht, por shumë nga ndjekësit tanë influencohen nga ajo që ne themi apo nga mendimet tona. Pra në farë mënyrë ju bëni takime me elektoratin online? Në fakt jo, në një pjesë të jo tamam takime online, ne bëjmë takime në terren me qytetarët të grupeve të ndryshme dhe sigurisht unë për vete, domethënë çka kam bërë është kam bërë takime të ndryshme me kategori të rinjve në zonat rurale sidomos, aty ku unë jam fokusuar, me gratë, dhe këto takime më kanë shërbyer për të parë se çfarë i mungon këtij komuniteti dhe sigurisht këto unë përmendoj në platformë. Model në fakt ka ardhur si një model më i përmirësuar i modelit avangard që ka qenë në 2021-shën, ku dhe vetë Ministra Bora Muzhaqi ka qenë produkt i platformës, por këtu vjen një version edhe më i pasur, sepse këtu nuk ka të bëjë thjesht me një aplikim ku ti shfaq vlerët e tua, por
ndërmerr iniciativën për të shfaqur ide për politika konkrete që ti do të vitalizosh, njëkohësisht nxitesh edhe nga mbështetës që në veprimtari të ndryshme politike ose jo vën re këto vlera të tuat, dhe kjo ka kulmuar edhe një video prezantuese ku ti jep motivimin tënd, por edhe iniciativën që ke për të ndërmarrë. Pra nëse përpara ishte promovimi individit, tani është promovimi ideve konkrete që ty të bëj një pjesëmarrës real në parlament me zë dhe figurë. Në fakt, temat që janë diskutuar më pas, që kanë qenë më fokus turizmin, pensionet e rrokat, kanë qenë temat të diskutuar edhe në parlamentin e Shqipërisë, dhe kjo ka qenë dhe një qasje nga ana jonë, nga kontakti që kemi ne me target grupet që ne ndjekim, edhe pasurimi me idet tona, pra nuk ka qenë një ide ngurte, një vijmësile temi apo përsëritje e politikave aktuale, por ne mund të kishim zërin ton kritik, idet e reja, dhe gjithashtu të ishim më të prekshëm për publikun dhe për komunitetin që ne përfaqësojmë. Sepse platforma është darë në disa grupe, për rinin, për profesionistët, për diasporën, për kruan, dhe çdo individ aplikues mund të gjejë vetën në një apo në disa aspekte, personalisht në dhe të rinis dhe profesionistët. Ka është përcaktuar një kriter numri? Jo, nuk ka një numër të. Siç dihet, në parlament do të futen vetëm 144 deputet, kështu që lista ngelet ajo që i vëvullën. Kjo nuk shërben si nuk është demotivim, kjo është një gjë që absolutisht. Gjithsesi, në fund ne mund të kemi edhe promovim. Çfarë është? Është edhe një garë e brendshme. Një garë e brendshme. Megjithatë, garë ka gjëra më të mira, mendoj. Megjithatë, duhet të stipemi nga ideja që mund të jem vetëm pak të zgjedhur nga kjo platformë. Sa janë zgjedhur nga legjislacioni kaluar? Nga platforma, do më thënë, përmonde Bora Muzhashin, Bora nuk arriti të bëhej deputete, por u bë ministre. Pra ideja është që një njeri që mund të jetë një vlerë shtuar, edhe nëse është deputet, mund ta gjejë vetë përfaqësuar në një nivel tjetër drejtues, apo në varësi të vendimeve. Pra mund të hapë kontributin aty ku, sigurisht, duke parë dhe platformën që secili kandidat do paraqesi, mund të duket i nevojshëm që të japi kontributin e tij në një fushë të caktuar dhe jo vetëm duke qenë në listën fituese. Ju besoj jeni nga qytete të ndryshme apo jo nga rrethe të ndryshme? Përkatësisht Elbasani, Gjirokastër. Un vi nga një qytet i vogël siç është Roskoveci. Roskoveci, po. Durrësi? Durrësi? Saranda. Saranda. Okej, po besoj e njihni njëri tjetrin brenda llojit tuaj? Disa. Pra që keni që kanë disa po në bazë të edhe të videove që prezantuese që janë edhe të takimeve që kemi pat në mënyrë virtuale. Duke qenë që aplikantët janë shumë ka disa faza ku grupe të ndryshme janë të ndarë. Të aplikantëve përfshihen dhe selektohen rrugës, pra selektohen por videot selektuese normalisht faqen tek faqja. Është ndonjë nga ju që është selektuar e ka kaluar fazën e parë? Po po, ne këtu e kemi kaluar gjitha fazat. Domethënë gjitha deri në këtë fazë. Dy fazat e parë e kemi kaluar. Faza e parë që ishte me anë të videos dhe aplikimit online që ne kishim bër, që për gjithë ne ka kaluar derisa jemi këtu. Intervjuz. Faza e dytë pasaj ishte promovimi në rrjetet sociale të tre tematikave që folëm, edhe këtë fazë kemi kaluar, tani jemi në pritje. Ishte e dytë, videoja është e treta. Kështu për të ndonjë gati prapë në radhës të fazës po, të hapit të radhës. Nëse mund të theksoj diçka, ky proces në fakt është vërtet shumë interesant në vetvete, pavarësisht rezultatit personal që secili prej nesh do të ketë, i cili varet nga shumë rrethana, jo vetëm nga formimi dhe aftësitë tona, por janë një sër rrethanash që pastaj ndikojnë në një rezultat përfundimtar, por çfarë shumë interesante dhe që unë doja ta theksoja është kjo tendenca të paktën për të hapur Partinë Socialiste drejt personave që janë të rinj, ndoshta një pjesë shumë e madhe po thuaj se me zero kontribut politik, por gjithashtu shumë interesante që pikërisht kjo hapje Partisë Socialiste, nëse do vërenit me kujdes profilin e gjithë kandidatëve që kanë nxjerrë video deri më tani, do kuptosh që aty bashkë me personat shumë të rinj në politik që nuk kanë pasur kontribut, njëkohësisht ke edhe figura, ke edhe personazhe që ne deri tani i kemi njohur si persona publik dhe profesionist të ndryshëm. Dhe kjo që është shumë e bukur në vetvete, pasi unë mendoj që gjithsekush prej nesh që ka aplikuar në atë platformë, nëse ka një ide interesante dhe që është e zbatueshme në realitet, sepse kjo është gjithashtu shumë e rëndësishme, mendoj që gjithsesi do ta gjej rrugën e tij apo të saj për ta konkretizuar. Pavarësisht nëse zgjidhet apo jo,
deputetë. Mos të lëm pa përmendur, domethënë që pavarësisht se ftohen gjithë rinj, nuk ka të bëjë vetëm me të rinj të në mosh, por të rinj në politik. Pra, çfarë do lloj kategorie moshe janë të ftuar që të aplikojnë tek në platformë. Pararoj e kësaj faze sigurisht do jeni bindës, pra mbi çbaza mendoni se do të jeni një nga fituesit e kësaj platforme. Emilio. Okay. Secili që ka aplikuar në radhë të parë, ka një bindje të brendshme, apo edhe në mos bindje do thoshja një besim në vetvete për atë se çfarë kontribon në radhë të parë, për atë se çfarë përfaqëson në radhë të dytë, dhe për atë që ka që mund të jetë, le të themi, platforma e tij politike, apo jo, dhe jo vetëm politike, por edhe të kontributit social në fund të fundit për kontributit për shoqërinë. Sa siç edhe diskutuan edhe kolegët më përpara, jo të gjithë kandidatët që janë do shkojnë në parlament dhe kjo është e vetkuptueshme në radhë të parë, nuk është akoma më shumë sepse edhe nëse nuk do zgjidhen, patjetër duhet që të adresohen apo pas zgjedhjeve do shkojnë në një pozicion tjetër. Ajo që sjell i gjithë ky rrugëtim është edhe kontributi shoqëror në fund të fundit që bën. Dhe kontributi që bën dhe ti për shoqërinë dhe kontributi që bën edhe për do thoshja për ndërtimin që personal dhe kjo që përkthehet dhe në atë të kontributin kundrejt do thoshja komunitetit nga i cili vjen apo edhe që dëshiron të përfaqësosh. Rrjedhimisht, do thoshja që besimi, shtytja apo edhe mbështetja që ke patur edhe ke nga një grup i caktuar mbështetësish, po edhe nga komuniteti nga i cili vjen, të jep një, do thoshja, një mbështetje për të vazhduar garë. Se është një garë e bukur, le të themi, një garë e cila të sell diçka të re, sell diçka të re dhe për frymën në përgjithësi politike, sell diçka të re edhe për politikën, sell diçka të re edhe për Partinë Socialiste, sell diçka të re në fund të fundit edhe për mënyrën se si partitë politike mund të jenë në ditët e. Jo në ditët vetëm, por në atë që është periudat afat mesme dhe afat gjata të ekzistencës politike të partive. Nëse do shikojmë, partit politike, ose deri tani, si janë përzgjedhur kryesisht kandidatët, janë produkt partijak. Shumica e kandidatëve janë produkte partijake dhe brënda asaj që është suaza e çdo partije. Kjo është dhe ajo që është novatore në këtë platformë, që personat të cilët nuk kanë mundësin apo nuk kanë kontribuar politikisht, kanë mundësin kësa e radhe që të japin ide të tyre, ide që mund të jenë shumë të freska, ide të cilat mund të jenë shumë kontribuese, dhe u jepet ose u hapet një dritare për të dhënë të gjithë këtë kontribut, apo edhe për të dhënë ide të cilat mund të jenë jashtëzakonisht shumë kontribuese, por që nuk kanë patur deri tani mundësin për të shprehur. Por, në fund fare, besoj se cili nga ju duhet të mbledh vota, apo jo? Po, është kryesoria. Kjo fryma e mbledhjes votave ka filluar që tani, madje që me videot që ne kemi lancuar në rrjetet sociale, kemi filluar të marrim komente, mbështetje, të votuesve tanë në një farë mënyre, atyre që ne na mbështesin dhe na duan fort. Po, a shikohet numri i mbështetësve tuaj? Merret si kriter? Po normal, edhe kjo ndikon. Është një ndër kritere, domethënë që shihet sa viewers sa ke tek video ose sa followers sa ke në rrjetet sociale, sa aktive je në rrjetet sociale e sa komente të tjera. Sa postime ke bërë ose edhe tematika dhe postimeve që ti bën. Normalisht nuk do postosh tani që ne jemi futur kësaj këtij drejtimi, nuk do merrem me postime të një aktiviteti që ne bëjmë një dreke. Po marrim një rast të rëndom, po do shfaqim aty aktivitetet që ne bëjmë me komunitetin. Dhe keni dalë në teren, e keni testuar veten tuaj në teren? Si po, normal. Unë vin nga një eksperiencë 17 vjeçare në Partinë Socialiste, edhe duke qenë dhe antare e Këshillit Bashkiak, përfaqësoj një njësi administrative, njësinë administrative Bradashesh, është një njësi goxha e madhe. Gjatë gjithë kohës unë kam qenë në teren, edhe në kontakt me njerëzit, për shkak dhe të punës aktuali që kam. Aktualisht jam punojse pranë kuvendit të Shqipërisë, si asistente e deputetëve të qarkut Elbasan. Duke parë dhe punën që bëjnë deputetët, sigurisht dhe unë jam nxitur që pse jo, jam kolege me ta, me eksperiencën që kam ndër vite. Kjo ka qenë dhe një nxitje tjetër. Kështu që në teren jam pothuajse çdo ditë. Se unë jetoj aty, nuk kam zgjedhur domethënë që të jetoj në Elbasan, mos transferohem në Tiranë dhe jam me qytetarët.
Në çdo moment të ditës. Rovi, ju jeni pjesë partisë? Në fakt, unë nuk jam pjesë e partisë ndër vite, dhe pikërisht tu dua të ndalë, do i bje pak gjatë, se s'kam kohë t'i bje shkurt, duke thënë që në këtë moment që unë vendos të angazhojem, nuk është në fakt një eufori çasti për përfshirjen politik, por që them një sinkronizim të gjithave planeve në cilat unë gjykoja vetëm për përfshirjen time. Do ta nis në plan filozofik, e mendoj që në bazë të eksperiencës time jetësore e përshtas me një shprehje që është detyrë hyjnore në fakt e qenies njerëzore që të jap kontributin e tij në çdo fushë që ai ka talent, ka prirjen dhe ka nxitjen. Në bazë të kësaj, e mendoj që nëse ti je i suksesshëm në profesionin tënd, ke ngritur një mur solid, pse jo të mos vendosësh një tullë në një mur tjetër që ti ke aftësinë ta bësh. Pra, sa më shumë ta zhvillosh potencialin tënd, aq më shumë produktiv je për komunitetin. E parë në një plan tjetër, në plan pragmatik. Si do i bësh ti që të besojnë ata te ty, se në fund fare varet nga ata, e gjitha. Patjetër, prandaj them në plan pragmatik në fakt, përfshirja ime këtu vjen në një moment që un kam mbledhur gjithë eksperiencat e mia, kam arritur të shoh problemet në cilat fush për veprimtaria ime ka përfshir dhe di ide dhe mënyra konkrete se si mund të jap një zgjidhje dhe një model që të bazohet pikërisht në atë brumin aktual që kemi, le të themi, duke qenë se unë jam rritur, formuar, punuar këtu, e di dhe e njoh mirë situatën e vendit, di sfidat që ka kaluar një djalë i ri dhe di dhe të jap ide se si mund të jetë një model më i thjeshtë për gjithë të rinjt për të ndjekur pasionin në vendin e tyre. Plus pastaj edhe në plan kronologjik do të thoja, gjithë kjo pikpamja ime mbështetet edhe me atë të Partisë Socialiste, pra me dëshirën për të ecur përpara, për të bërë progres dhe për të nxitur të rinjt për të qenë një iniciativë konkrete, edhe jo për të qenë, le të themi, një më shumë në radhët e partisë, por për të qenë një përfaqësues konkret me vlera dhe vërtet produktiv për komunitetin apo atë pjesë të komunitetit shqiptar që do të përfaqësoj. Plus dhe në plan social, nga kontakti me njerëzit më ka nxitur më tepër për këtë gjë. Nisur që nga eksperienca ime si mjek familje, për shembull kur kishin diskutime në lidhje me rimbursimin e barnave dhe pacientët ndonjëherë kishin probleme pse ky bar, pse ajo dhe ti ndoshta ndonjëherë vjeshe në kundërshtim me profesionalitetin tënd në lidhje me legjislacionin që kishe, por nuk kishe asgjë në dorë. Dhe tani unë visi një zë konkret për të dhënë ide të veçanta në fushën e mjekësisë, për shembull, por në të tjera fusha për të parë impaktin. Për shembull, unë kam një eksperiencë me personat me aftësi të kufizuar, duke qenë në komisionin e ndihmës aftësisë së kufizuar, dhe ky është një plan që kërkon ide të reja, kërkon përforcim. Dhe në vazhdim në një qeveri që kërkon që të bëjë punë të mira, unë vi si një model tjetër për të dhënë dorën time dhe kontributin tim këtu. E parë kjo pasaj gjitha katërsipërisht, duke qenë që kam qenë dhe pjesë e turizmit të përpara, sidomos qytetin tim të lindjes, Gjirokastër, e artit, e kulturës, e mjekësisë, një eksperiencë multiplanare të ndihmon të shikosh tablon e gjerë të situatës dhe ti të fokusohesh dhe në ndërlidhjen e politikave, pra një politikë që sjell prodhim, të merret kontribut i saj edhe për ato politika që sjellin shërbime, për shembull, në mënyrë që të arrihet një ekuilibër dhe një status quo të gjithë fushave të jetës. E kuptoj. Për juve, si është? Unë jam familiarizuar me politikën, sepse që prej moshës 16 vjeç ka qenë pjesë e saj, si fillim një antare e thjeshtë organizate, më pas nga ndjenja e thellë e angazhimit dhe përkushtimit që unë kam pasur për të ngritur problemet dhe diskutimet në ato organizatën tonë të vogël, më kam besuar drejtimin e kësaj organizate. Pastaj kam qenë jam aktualisht kryetare e Fresh Roskovec, kështu që jam familiarizuar me njerëzit, me politikën, me problemet e qytetarëve për shkak të punës që un kam. Dhe kam pas. Personalisht do thoja dhe besoj jo vetëm për mua, po për gjithë ata që kanë aplikuar në një moment ku mendojnë që kanë çfarë të japin. Pra jo vetëm kam pritshmëri nga kjo platformë, le të themi pra të pritshmëri më madhore, e cila është thjesht deputet ose deputete. Por për mua erdhi si një rrjedhoi, le të themi, shumë normale, mu duk momenti dhe vendi duhur, sepse personalisht un kam filluar dhe eksperjenca ime qoftë profesionale, por dhe rritja ime personale ka ardhur shkall-shkall. Kam filluar me shoqërinë civile, ku kam qenë vullnetare, pastaj trajnere, deri dhe për organizata ndërkombëtare, siç është Këshilli i Evropës, ku përfaqësoj Shqipërinë në projektin Youth Peace Ambassador nga 2015. Dhe më tej, patjetër u emërova pedagoge, mbasi mbarova dhe studime përkatëse për shkenca politike dhe për çështjet e integrimit.
Dhe kam dhe një eksperiencë në administratën publike duke filluar që nga viti 2015. Me këtë përshkrim ajo që dua të them është pavarësisht se dukem një person që nuk jam marr aktivisht në teren me politik, por duke qenë që vin nga disa backgrounde siç është ajo shoqëri civile, jetës akademike, por dhe si trajnere ku kam patur mundësinë të trajnoj shumë të rinj. Pra kjo është një komunitet që unë po e përkufizoj si një komunitet imi, cilët shpesher më kam motivuar dhe më kam thënë që se mos të kesh një zë vendimare, sepse ne flasim gjithë kohës, eksakt, ne flasim gjithë kohës mbi gjërat që duam të ndryshojmë, por duhet kuptojmë dhe një aspekt tjetër i cili këtu nuk u përmend dhe unë do e nis këtë, që bashkë me këtë pozitivitetin tonë përsa i përket platformës deputeti që duam, sigurisht kemi patur skepticizëm qoftë dhe ne personalisht, po qoftë dhe ata që na rrethojnë, në kuptimin që kemi patur dhe komente të tipit, po a je sigurt që do të aplikosh? Qihet politika si një rreth i mbyllur, në fakt është e vështirë që të hapet dera për produktet. Dhe ndërkohë përgjigjja ime ka qenë gjithmonë. Jo, ideja është shumë e bukur, po çështja është për të arritur dhe për të mbritur, si thua, tek qëllimi në fund. Sigurisht është një rrugë pak e vështirë. Është rrugë e vështirë dhe zgjedhja është shumë e ngushtë në numër dhe normalisht kjo e bën garën dhe më të vështirë. Duhet kuptuar diçka dhe duhet jemi, mendoj unë, ndoshta deri diku dhe pak modest në kuptimin e asaj që nëse ne duhet të kemi një qëllim momental, është pikërisht kjo që kandidatura jonë të vihet në pa nëpërmjet gjithë mjeteve që ne kemi në dispozicion e para dhe e dyta, fjala jonë të dëgjohet dhe unë mendoj që kjo është shumë përsa i përket këti momenti, sepse të të promovoj një parti e tërë, dhe flasë për ata njerëz të cilët kanë zero kontribut politik, sepse pa tjetër të kisha dhe kolege që kanë vit e tërë e që merë me struktura, po flasë për njerëz që janë të rinjë në politik. Dhe ti atashosh një parti e dhe të promovojsh dhe të promovojnë ide dhe projektet e tua, nuk është pak. Nëse këtë platformë do të kishte hapur Partia Demokratike, opozita, do ishit bërë pjesë e saj? Duke parë situatën aktuale që është Partia Demokratike, unë për vete nuk do isha bërë pjesë. Asë unë jo, sepse kam shumë vite që kontribuojnë Partinë Socialiste dhe bindjet e mia janë Parti Socialiste. Ti e ketë qartë, sepse ti edhe antare Parti Socialiste. Po edhe ai që nuk e ka të qartë, nuk besoj se do marrë iniciativën për të bërë pjesë e Partisë Demokratike në këtë. Po, në situatën që është... Kjo nuk është vetëm një çështje pragmatizmi, të themi politik. Në radhë të parë që të aplikosh për një platformë e cila është e një partie, duhet të kesh një bosht ideor në radhë të parë që i përket kësaj partie, ose ti që i përket kësaj partie. Po, ke disa bindje që të ngjasojnë pra me këtë loj partije, profil. Është e pashmangshme që mos të kesh një bosht ideor të përbashkët, mos të kesh një bosht do thoshja programor të përbashkët, që me një parti me të cilën ti dëshiron të aderosh, apo të jesh akoma edhe më shumë përfaqësuesi kësaj partie. Nëse pastaj shihet vetëm në aspektin e pragmatizmit të ftohtë politik, se cili bën kalkulimet e ti dhe atë mundësit që ka, por nuk besoj se pragmatizmi, thjeshti pragmatizm, duhet të shmanget asaj që është boshti në radhë të parë i përkatësisë tënde dhe boshti që për mua është i rëndësishëm a i ideor. Përsa i përket premtimeve elektorale, do ishet ju një nga ata që nuk do t'i mbanit premtimet? Unë besoj se dikush do thotë jo, por kështu që... Kjo vare, do më thotë. Kjo është një pyetje e cila do një përgjigje e cila shkonë në radhë të parë me përkatësin tënde, me moralin tëndë. Dhe morali është si personal, dhe akoma më shumë kur je pjesë e një partije, është dhe moral i të rësisë. Rjedhimisht duhet që këto të dyja të vendosen apo të shkojnë bashkarisht njëra me tjetërë. Nëse nuk do i mbaje premtimet, rruga do ishte shumë e shkurtër, pa filluar fare do ishte... Angazhimi politik... Jo, sepse përgjatë gjithë eksperiencës time, jam munduar që gjdo shqetësim që kanë qytetarët ta përcjell në mënyrën e dur dhe edhe në disa situata që nuk janë të zgjithshme të jem korrekte me qytetarët dhe t'i ftoj ata dhe t'ju shpjegoj që situata është në këtë
lloj pike dhe nuk mund të zgjidhet. Pra, kurse mban premtimin, do t'i shpjegosh që arsyeja pse nuk e mban premtimin. Korrekcia me qytetarin duhet të jetë para. Në këtë fokus, mund të ecësh nëse nuk tregohesh korrekt dhe i ndershëm me qytetarin. Angazhimi politik nuk është sprint, është një maraton. Dhe në qofë se do që të jesh në maraton, atëre duhet të jesh një sportist i mirë. Dhe që të jesh sportist i mirë, dhe përkthyer në jetën politike, duhet të jesh i moralshëm. Ani se sa morali shkon së bashku politika me moralin, politikën, ka pat shumë debate filozofike në lidhje me këtë, por unë jam i mendimit dhe i qëndrimit se morali shkon me politikën. Rjedhimisht, besoj se të dyja duhet janë bashkudhëtar, në qoftë se do që të kesh një sukses të caktuar në jetën politike. Nëse mund të shtoj diçka, vendimarrja dhe politikbërja nuk janë dy koncepte të thjeshta as në teori dhe jo më në praktik. Me këta të që duhet të më shë ajo qëfar unë personalisht të paktën mund të premtoj për kundrej gjitha tyre që më ndjekin dhe që kanë dëshirë të më shikojnë një pozicion vendimarës në të armen, është që pikërisht të gjithë të procesin e vendimarjes ta bëj me zemër dhe me mëndje të kthjellët. Mm-hmm. Sepse përsa i përket premtimeve, ne duhet kuptojmë që nëse do ta trajtojmë gjithë gjën si një familje të madhe, ne duhet kuptojmë që dhe në familje shpeshherë vendimarrja ndryshon. Pra ne për diçka marrim një X vendim dhe pastaj janë shumë rrethana të tjera të cilat na indikojnë këtë lloj vendimi paraprak që ne kemi marrë dhe patjetër rrugës ne duhet të përshtatemi dhe të rregojmë fleksibël me këtë. Nga një fjali të fundit, sepse kemi ardhur në këtë fokus, unë mendoj që mbajtja e premtimeve varet në radhë të parë nga premtimi që bën. Bëj një premtim të mbajtshëm. Të paktën unë në fuqatë që kam bërë deri tani, kam shpjeguar dhe kam thënë që asgjë nuk mund të vijë nga sot nesër. Ne, në qoftë se do të jemi deputetët, nuk do të vijmë si papagjyshët, do të vijmë me premtime. Pra, premtime tipit do rriten pensionet kaq, do rriten rrogat aq. Në fakt duhen hartuar politika që çojnë këtë gjë dhe në kur ti argumenton se çfarë shkallë është politike ndiqen që të japin rezultat caktuar, megjithëse kjo ka një farë kohe që merr. Atë kjo është reale të paktën, sepse një premtim nga sot në nesër nuk ndryshon asgjë, nuk është se ditën e nesër me zgjedhjet gjithçka do ndryshoj. Duhet pas një plan politik konkret për të integruar politikën dhe kundërshtim politik produktivitet. Të caktuar për atë politikë. Po ju besoj jeni në dieni se çfarë duan më shumë qytetarët apo jo? Sigurisht. Kërkesa më kryesore të shoqërisë është infrastruktura. Të gjithë do më thënë gjënë e parë kanë infrastrukturë. Që që një për premtimeve që ne mund të bëjmë, kjo duhet jetë, për duhet kemi bazat forta dhe politika që ne të asigurojmë këtë premtim që ne po u bëjmë, në mënyrë që mos të zhgënjehen nga ne që në fillim, që në fillesa dhe para, do më thënë. Disa nga prioritetet e platformës që unë kam parashitur, kanë qënë edhe zhvillimi shëndrueshëm, hapja qëndrave rinore në zonat rurale, të cilat aktualisht mungojnë, dhe sigurisht vënde ku gratë e dhënuara stresat, pra të shtohen në numër. Këto janë disa nga prioritetet e platformës time, duke pasur parasysh nevojat që qytetarët kanë parashitur në teren. E kuptoj. Ju falenderoj shumë dhe uroj shumë suksese dhe... Ju faleminderit. Nëse zgjidheni, sigurisht do të jeni pjesë e pasdites sërish si deputet dhe jo si aplikant. Faleminderit. Pesoj që jeni një burim mirë për beqa. Faleminderit. Faleminderit edhe juve. Miqtë dashur, kemi publicitet dhe më pas do të kthehemi në pjesën tjetër të programit pas publicitetit me të ftuar të tjerë dhe me tematik tjetër.